Dhe kjo foto këtu më thatë që është shumë e veçantë për ju. Çfarë ka të veçantë ajo foto? Të punosh me anagnosin është një fat i madh. Unë thashtë të me që në vitin 79 mora për Sipër dhe realizova filmin Mësëntoria, që ishte një nga, si që tha Moren Fezo, që ishte një revolucion në kino studio, për të gjitha elementet e filmit, gjithashtu edhe për grimin. Përgjithësi i repartiton të grimit, më tha, të ka kërkuar anagnosi me filmin e vetë, bëj fjalë për filmin Vëllëzër dhe Shok. Më thash që nuk njihemi nga afër me anagnosin, nuk ishte dhënë rasti që të punoja. Më tha, moja e qafler, tha. Të punosh me anagnosin, tha, nuk ka gjë më të kulmi, kjo është kulmi në kino studio, tha, të punosh me anagnosin, tha, ke mbaruar gjitha, tha. Kështu të që emocionet të jashtëzakonshme, të punosh me një njeri të madh, Po, takimi i perfekt në parë punë. nga afër me të. Takimi i parë, nuk di sa them sepse artistët në përgjithësi madhështinë e tyre e kishin në shpirt, në aparencë ishin të gjithë të thjeshtë në fjalë dhe takimet e para ishin shumë të natyrshme. Ishin shumë të natyrshme në fjalë. Dhe kështu do të ti shohin emocionet. Në ti shohin emocionet dhe nuk mund të them që kam pasur një emocion, por kam pasur domun kështu do të thon kujdes për të punuar me përpikmëri, siç ishte i përpik dhe vetë anagnosti.